Na ke habitur gjithë më atë kohë. Do të thënë emocione si këto kur ke luajtur para 10 vjetësh, apo ikë. Ja. Moment, tani jeta ata të shpjegojnë. Është momenti që gjunjëzohet. Momenti penaltis, momenti penaltis. Po gjunjëzohet këtu. Është dhënë penaltia dhe Matko është duke pritur momentin e ekzekutimit penaltis. Edhe kjo suspans këtu është zgjedhur Enkas nga ne. Do fut në gjyqje Endi Tufën, çka ka bërë këtë vit. Se Endi Tufën ka bërë këtë. Po. Po. Kjo është shumë e bukur e gjithë. Shumë i stresuar dukesh Matko. Por shife, një investim gjithë vitit këtu na duhet. Shumë i besoj Matko në gjyqzuar. Asë futbollist nuk e gëzuar kështu më matë. Jo, me të përte stres, stres ja kumulluar, duke që vaznia këtë vite ka pas. Kur ndërtosh një gjën nga zero, nga një ekip, nga zero, gjithë vitin t'i shkon në brënda 90 minuta, edhe ku shenosh një gol, pëse me vjen keq, Glendi ka bo kronikën, 3 minuta ka flasë për arbitrin, 3 minuta. A nuk ka flasë vaznia 15 dheri 25 raste, shdo neshen kryon në shdo kundrështar në Shqipëri. As një kundrështar nuk kryon ka që raste si kryon në Vllaznia. Këto kisha qef do flastu. Gjitë kronika ka dalë 3 minuta për një penalti. Pa, ishte qështja kryesore, dhe një penalti. Oke, me falë, a ka mund si të barojon? A ka mund si të barojon? Lojtari, mu i mirë ne. Mirë. Bëjmë që këtë batë. Jo, vazhdo. Më s'ka gjatë, qudëm se e prano. Lojtari, mu i mirë neshen ishte Alban Hoxha. Lojtari më i mirë neshen ishte Alban Hoxha. Po tashi e barojmë. Oke, Alban Hoxha shpeton ekipin, baroj neshja 0-0. Se Partizani një herë nuk ka godas në port jonë. Tashi këtu me bezdisht që duha do flasim për penalti, Partizani nuk afron do të portën jonë. 90 minuta në mes Tiranës. Ne flasim për penalti. Matko, po gjithë e praluan atë që dominojë Vllaznia. Ok, baroj neshja 0-0. Qa kemi vjetë ne? Ok, asgjë. Po ne duken si kemi vjetë një gjë. Matko, me që kemi të votat shumë Vllaznia. Ajo reakcion imi pas 9 muj pun, 16 orë pun në dit, to është reakcion im ku shënoj ekipi im gol. Normal. Tashi, nuk duha do flasë, është penalti apo jo. Jo, jo. Problemi është, Alban Hoxha është lojtari më i mirë neshjes. Tashi, nuk duha do një gjoj kritikat për një gjo, ka vjedh, nuk ka vjedh. E gjove njëri, e gjove të atot njëri ka vjedh. Vetëmi sekundë, nëse ka tifozat shumë të Vllaznisë që në ndjekin, dhe me Matkon, me profesorin, dhe me ata du t'jemi fair. Në asë një moment, pavarësisht në një rezerve, në asë një moment nga kjo studio s'ka dalë një gjë. Por nuk kam qef, nuk kam qef do merita Vllaznisë qonë ke një arbitër. Jo, absolutisht. Këto është problem. Trejer ka arë presidentu Vllaznisë. Ne merim shumë e penaltisë, ti e di që është media. Media është shumë e një. Kuptoj. Edhe këtu su tha një moment që o manush, po se të shirë se tifoz dhe shumë Vllaznisë. Jo, o manush, po dhe këtu më su tha në asë. Ske nevojt a dhe ne jemi të qetu që ne jemi marrë më atë që me lajmin e një sekundë. O Manush, një sekundë, lutem. Në asnjë moment nuk u tha këtu që vodi diçka Vllaznia. Absolutisht. Vllaznia dominoi. Nesër pas e profesorit. Po, e dominoi lojën, pa diskutim.